Ça pret prej tij? A nga ai pret këshilla? Ai këtë muhabet tani. Ai është Se është mesi natës. Kurse ka zgjidh ai gjithë ditën, nuk ja zgjidh tani. Mirë, rri me njëri tjetrin. Po prej ai nga fjala surrat të qelbur. Apo nëse ndihesh i Ton tillë ditën, jo po bëj, jo po bëj, ej, për lojë, për lojë, apo do të thonë çdo sen që du për lojë, a? I smart. I flesh bre? Hajde tani. A do futemi brenda? Po, se do ftohesh. Ardit. Po cigara, vashe, do të di 7 një mas një. Po një më kjo e dyta është. Ta pin, no. Ardit. E dyta është. Ta morë. Ja më pillë këtë dhe O, presioni i ujër. S'ka nerva më. Jo, po s'është punë nerve. është punë Degenerimi që mbështet njëri tjetrin. Mban gjë. Unë vetë kontrollin e kam. Nuk arrin unë aty njeriu pavarësisht se ai ka përmendur shumë gjëra. Po, e keni Unë s'i kam pritur toleruar përmendur gjithë asnjë gjë. Po. As edhe një. Ati fytyrës. Zero. Asnjë. Mateo, le këtë muhabet tani mes natës, Mateo. Gjithë ai do të gjeneroheni që të dy. S'keni si pi. Po çuna, na e lini ne këtë bisedë që na ka përfshirë tani, mos u merrni më me këtë punë. Pjesë hanin turpi. Inshallah nuk pyeteni me turp. Su fytyrë, fytyrë qetësohu. Ej, të vjen aty, ne. Të vjen këtu. Si idiot. Të vjen këtu, mos e si rrugaç. Vjen fytyra ai më, jo. Palaç rrugësh. Nuk preken fare, unë se më vjen Ai fytyra. menon që çaj është fuqia. Nuk prekem unë se më vjen ai Jo, fytyra. më marrë, ç'është ajo komunikim ashtu? Unë prekem, se ai zotria aty, i thot mu nuk njoh fare unë ty. Po dhe jam baba jam. Kam marrë mallin për përqafimin e babë. Se ku jemi? Dakord? Për këtë prekem unë. Provokim. Çfarë do Për provokim? këtë prekem unë. Po e mëson Rogerët tash. Po se normale. Jo, se normale. Në qoftë se ai më thot mu do sqarohemi jashtë, Me pres brenda. do sqarohet dhe jashtë ai me mua. Gimbo. Apo ka si, si. Gimbo.